Përshëndetje, sot do përgatisim një gjoks pule me një krem shumë të sheshëm. Marrim gjoksin e pulës dhe e prejm, ja kështu në 4 orë, hedhim krip piper, hudër, edhe melmesa sipas dëshirës dhe i fërgojmë për një 7 minuta në tigan. Ja, i largojmë dhe marrim qepen, e skuqim me pak gjalp, po ashtu prosciutto të mosur, krem kuzhine, mustard, edhe leng të pulës apo kube pule, hudër, majdanoz, edhe i hedhim gjoksin e pulës prap në krem, edhe i lëm për një 5-6 minuta që të zihen. Këtu po e servojmë pjatën me pak pire, i hedhim siper, e dekorojmë sipas dëshirës, unë mundova kështu, pak majdanoz edhe pjata është e gatshme. Është një super shije. Mos e leni pa e provu. Mua, si gjithmonë, vetëm e bëf mirë, por jo, kam edhe diçka në fund. Këtu kam aloe vera mango, që është një pije shumë freskuese dhe me shumë vlera ushqyese, që po më shoqëron në kuzhinë. Mua prap si gjithmonë, vetëm e bëf mirë. Faleminderit që më ndeshni.